Bravo, goca, bravo! Bravo, goca! Bravo! E një! Bravo! Filloj stopi! E hë! Ju beton, nuk beson? Ke klani, ja, qoj! Ata, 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 ke klani! I shikoni këto drita, se zbesoj njerëzit! Sezon dekor! Po pse zbesoni, mërja? Bëjni dhe një studio kështu! Bëjni një shpi të bugër si kjo studio jo! Bëjni, mërë! Bëjni! Unë kërkoj, ti më kërkoj. Po gjeni pra njëri tjetrin. Se në lidhët në nëshë. Ka të të Larson. Alo? Unë kërkoj, ku e kërkoj një nëmë? Ku je? Ke yrja, ke cepi, erda. Ta shi të zbretë kjo zeza për i maje smali dhe qa kërkoj me GPS? Pa, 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 dhe bra. Alo, urderoni, ja. Po. Urderoni? Alo. Alo, Suzeza? Po. Ur të talim një ditë bashkë. Syrin pishë. E më po je i turpshëm. Jam. O, zemra. Me një femër si ty që ka zërin e tillë, ja. Ja. Mos o sot. Ku do blini zonde? Me një vajzë si ka një zë të tillë, mos o sot. Ku do blini zonde? Po të pyet. Unë shpitime ajo në majet malit. O, më dhe më kam dina mrava. Prej të qeshme Bim mrava. Nisë të vini këtu në stop në klan, haj! Ta marë bagabot, do të të sujën prinjët. Lere djallin të thotë që të të thotë. Mi më bramë shëndetim se vini sotë në sotë të në klanë. Hajë, mi më bramë shëndetim dhe kuaj qofshë. Amin. Sa po mdoli në orën time, unë e qikë zonit. Do kesh probleme me veshët. Se ti eshe me orë, se unë dje që bu qakos pak. Se ti e ndjekë me orë. Bajza, një femër thonë linë për të bërë nëndë dhe pra se të bëhet nëndë, duhet të të martohet. Pa tjetër. Mi po keni atë momentin që unë të bëhesh nëndë dhe pa u martuar. Kote sot në moderne, po. Pa tjetër, single mother. Atë momentin, vajza magjik që e keni imaginuar që unë të dikush në gjunjë dhe ju propozon për martesë. Që ti po shepë rëndimin, a i nga mbra për ndërkohë shullu në gjithë dhe ka... Ka të unazë me diamant, bukë. Ajo poja që thoni, vajza, aty është momenti që ndahet tashmë jeta juaj. Aty i fyet zemrën atë moment. Aty. Sepse ai ka prit që ti t'i thuash jo, ti i thua po. Mosë aty mori fund. Ja që ndodhi një shoqës tuaj në Brazil, në një ujvar të bukur, kupton apo jo, dhe sa i tha po, ju shëm toka nën këmbë. Aty apo asaj? Asaj. Mraftika. Sepse aty që në atë moment do filloj lame shplame. Rritje fëmijë, zgatime, pastrime, më të thash. Për hisë vërtetës, flasë për ato gra që nuk i nëmojnë burrat. Se kupton apo da... Ato gra që ja dalin të vetme. Për të vetme. Lonely, lonely. A dhe pak perden? Oke, regjia, can you help me? Ja, shikojnë e vajta. Sa e romantik, wow. Wow, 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 wow. Do you... Opa. Do you marry me? Po, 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 po. Opa! Ja, kaq. Dhe atë djalin e ka pas zoti. Atë djalin e ka pas zoti. E pas vajza, sa i tha po, iku. I u shëm toka në këmë, thejmi në qiptarët. Pra ndaj, poja duhet jetë e mënduar mirë. Se tham po ne, po... Më falë, ne që si kemi thënë për ujvara në përdalë gratit, ne që për ashko martesa ka 30 ditë, ne putalejt. Ne si kishim shumë me ullje qëj, me nga mori rjeva. Ne ha, hajde! Edhe ashtu që thonë ju. Bajza, e keni menduar në njërë vërtet të momenti këshu me unas, Florida dhe me ty po flasë, dhe ti e vajzë. Klaudia, ku do doje ti? Ku? Ku do doje ti të ndodhë dhe kjo skenë? Po mija të shimë ndohë, ku do dojë ndohë, të shpesë shkemi po, ha? Ku... Ke mali me gropa? Në mes të pazari të korqës, ku pa ke i vënd, ke një vënd? Nuk e ke problem, ke lam fildi sharës. Jo, ma jo, Klaudia nuk e ka problem, se të burqë kalifa, se të... Po, nuk e ka problem. Se të mahalë, se këtë bora, bora... Por mes New Yorkut, ku të ore, ku t'ju ndodhet, mor, ku t'ju ndodhet, ha? Florida, ti ku e ke menduar ke kamra jote? Në Paris, o lala! Në Paris, ku ta më... Ku në Paris, ke? Kula e fel? Ha? E pe që boni pagi pra më romë. Vrao tre vetë njoni me thika tje. Një të vra me buri, një ele beqare, që thjetës. Gjeni e vetë tjetër. E ti ku të doja unë të ndodhe kjus? Mua, si saj mirë. Kjus si moment magjik. E ti? Ha? Ku? Qa keme?
Kur isha i rimet e jo tash ishte apo gjatë. Ke pasur dhe ndra. Ja për klasë, po prit me prit. Ëndra. Ku do dojë? Ëndra ime në qytetar ka qen. E di ku do donte kjo, ë? Ku? Në një sekond, në një ëndër të bukur. Pa. Në një ëndër të bukur që un ulesha në gjunj. Pa. Propozoja? Pa. Dhe pastaj vitë mami thoshte çorë. Çorë goma, çorë. Çorë në punë, okay. E, kthehemi pas pak, qendroni aty do të jemi në Elbason i bukur, Elbas. Vetëm pas pak. 067-220-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.